Në qarkun Shkodër janë përzgjedhur 67 kandidatë të cilët do të votohen nga antarësia në ditët vijuese për qënë pjesë e listës së kandidatëve për deputet në Partinë Demokratike. Kryetari i Degës Shkodër Gjevdeta Muli thotë se figurat e përzgjedhura do të jenë përfaqësues të denjtë të së djathtës. Faza e parë ka kaluar, për qarkun e Shkodrës kanë ardhur 67, janë selektuar 67 persona, bashkë me Pukën, Fushorsin, Lashvaudensin, Malcinë e Madhe dhe Shkodra. Gjatë këti muaj, si jena në vazhdim, do të votohen në një prej ambienteve ote Teatr Mizjeni, ote Kinema Millenniumi, do të votohen personat e përzgjedhur të Partisë Demokratike që pretendojnë dhe që janë selektuar nga Partia Demokratike, nga Komisioni i Partisë Demokratike, do të selektohen gjatë këtij muaji. Dhe këtë rall, votimi është në mënyrën e nominimit, dhe më thanë vota, shenjë, tiksi do t'i vesh personit, është vot nominuese për kandidatin. Partia Demokratike Shkodër është e sigurt se organizimi do të jetë maksimal për zgjedhjet e datës 25 prill. Partia Demokratike dhe gjithë antarësia, gjithë strukturat e Partisë Demokratike, me zi që pritshin këtë datë, po anëvarsisht në oshta se shumë prej strukturave, shumë prej nesh, në oshta do të këshim dasht me kenë shumë më shpejt edhe jo kaq larg. Partia Demokratike është e përgatitur në të gjithë strukturat e saj që nga baza çdo gjë që ai nevojitet për me kalu dhe për të shkuar drejt një palë zgjedhjeve për të qeuar drejt suksesit. Partia Demokratike është e përgatitur si asnjëherë tjetër. Në bazë të udhëzimeve të sillen nga qendrat, kryetarët e degëve dhe sekretarët nuk mund të jenë pjesë e përzgjedhjes së listave. Megjithatë, Amuli thotë se do të jetë në ndihmë të fitores së demokratëve.